A ka ndryshu stili i muzikës live i asaj kohe me sotit? Qa ka ndryshu, Bujar? Qa është ndryshimi mes asaj kohe dhe kësaj kohe? Ku është diferenca? Qa ka ndodhur? Se tash realisht unë dikur kom shku në muzikë live, kom shku dikur. Po. Edhe kohët e fundit e kam këtë shokun që më merr me po, veti po. edhe më thot hajde bëtaj herë shkojmë ta kqyrmi gjibohet tani. Amo përpara do bija që po i lëshojnë me na dhon dorën, s'na kanë ardhur me na dhon. Po bre. Tash po na japin dorën secila i respekt, ashtu respekti po më duket. Po, po, po. Zoti ju dhashtë bereqet edhe juve që keni menduar. Po ju ndihmojmë, domethënë. Që keni menduar për neve si klienta, se po. ka lezet me ardh 30 bija me ta dhënë dorën, aty është po. diçka respekti të prum. Amo përveç që ti është pak e ekzagjeruar ajo. Ha? Edhe unë. A është pak e ekzagjeruar pak? Edhe unë mendoj se është pak e ekzagjeruar. Po tash Nuk e di, koha nashta e pruni këtë farë sistemi, mu nuk është që më pëlqen ai sistem. A mos është po... shpirti i fundit, po e flas kështu tash se e, po jap mendime, nuk e po. di. Njeriu e, formohet artistikisht dhe bën një karrierë. Po. Edhe kur e shef që është dashtë me falimentu apo me dështu, mundohet me bo nej skandal. A me bo nej budallik, a me fol nej pisllik, për me met në qendër, mos me dështu. A mos është fundi i muzikës, live i tallavasë, këto gjonave, tash i ku i ka fundi, për me majt me zor, i binë edhe bijat me ta dhanë dorën, edhe ndoshta me majt edhe pak e, me mendim. Nuk e di, ka nuanca të kësaj punës, besoj, po problemi është që shqiptarët që jetojnë në Zvicër nuk jetojnë pa muzikë. Nuk jetojnë pa muzikë. Pa muzikë nuk jetojnë. Shqiptarët e Zvicrës janë më të kalltë për muzikë, a? Po, është e vërtetë kjo, kjo është shumë e vërtetë edhe është është dokumentuar me me me, me shumë gjana. Kështu që unë mendoj muzikat nëpër diskoteka kam fjalën, është sistem tjetër. Nëpër këto muzikat pak më të vogla është sistem tjetër, po sido që të jetë, shqiptarët punojnë 5 ditë për shembull, nga e hona deri të premten, të premten e shfrytëzojnë, dalin Absolutisht. Me bo një relax, me bo pak një, një, një qetësi, një, ku di gjonë. Po, po du me thonë që... Ja, shqiptarët, shqiptarët... Pa muzikë nuk jetojnë. Nuk jetojnë, S'menoj që ka me konë fundi i muzikës live. E, veç e mendova, si thash, jo, të tallavaja po mendoj, po. jo live, se live është gjithmonë... Po, po... Të fjalët e muzika tallava që janë disa lokale që e kanë po, veç tallavaja në Nuk ma merr mendja që ka me, jo, s'ma merr. Okej, okej, vetëm po, po, mendova, po, thash, mos është se Mu nuk ma merr mendja. Se këto bijat pse me na dhon dorën? Pse dashta me ditë? Pse duhet marrë me na dhon dorën? Po, bija, ju mos shkoni tash. Po jo, problemi është mu s'ka nevojë marrë me na dhon dorën, e bija, ku jeni po, ju? Ku jeni të mbajnë, të mbajnë, ç'është këtu? Veç e përshëndet mi larg edhe. Po de, s'ka, unë vi me pi një gotë, me një gju muzikë, me një gju bujarin ose dikon që është tu knu aty. Po marrë me dhon dorën krejt secila, ose di Ai keni ai I majnë do palloma kështu po, plak. Po, ai keni lok, po njeri, po s'ka nevojë me dhënë dorën. Dezinfektojnë, po. Rrënë valla për larg aty. Për shembull unë erdha këtu kam gjysë ore, kjo po. motra jonë. Po, çe kjo? Çe sa orë rrë kjo? Çe? Ai do pa sa orë rrë kjo bija këtu. Po rrin këtu nuk kam fol. Që të po, bujar, bre. Që të sahon A, pas ka mirë. E, po, ta, a shef sa, na bijat tona i majmë po, pra dy bija këtu, mu s'u fol asnjëna. Serioze të mira, majnë me një pjatë të bëjnë me shërby. Jo, jo, jo. Ato të jujat ma, ma, ma të respektueshme, bravo. Une, une, p'ju drejtona përmes kamerës, kujdes. Vjen njeri, s'e jepni dorën, s'keni nevojë. Edhe, po ta kupton. E përshëndetje Bilal. Atë çështë për larg, s'ka më nevojë me dhon dorën mu pasha. Për ne s'ka nevojë. Po të se edhe lodhje për to. Dikush ka qef, për shembull shoku jem kënaqet krejt. A kur vin japin dorën çështë për vet. E bro, që që janë të njoh krejt thotë. Krejt krejt Çka janë këngëtarët, ha se unë se krejt ndojnë mu thotë. Marashi nuk është në Kur si jam kon, se jo këtë sistem. Ja, tamam, se di. Mund të shpjegoj pak se ç'është ndodhur. Duhesh me përjetu edhe këtë muzikë, duhet na. Përveç kësaj që the është e ekzagjerume. A është e ekzagjerume ndoshta, prapë po flas, se zot s'du me hy në gjynah me fol, me hy në hak kërkuj, po unë e mendoj. Me marr pare një lloj ajo bija që më jep dorën mu me ty që kënon ton natën e shkyhet fyti. E mira, e mira e krejt kësaj, edhe nëse i marrin ato pare, inshallah i çojnë familjes vet. E mira e krejt kësaj. A ja çojnë, a s'e çojnë? Shpresoj po. Shpresoj po. Okej, okay. amo a është fair? Se sa ma shumë familjar, sa ma shumë familje që mbahen pi punës që e bëj unë për shembull. Po. Aq më mirë. Unë jam i kënaqur. Absolutisht. Po. Sido që të jetë, unë jam i kënaqur. Po, ka edhe pi atyne që...